Kemi presidentin e shoqatës gazetarëve sportiv, Edmond Thaçi, i cili është direkt nga Prishtina. Përshëndetje zoti Thaçi, nga ana tjetër do të kemi edhe lidhje nga Malizi, nga Ulqini, me Gëzim, Aydin Haga, zoti Aydin Haga, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje. Naturisht jemi edhe me zotin Thaçi nga Prishtina. Si festohet festa e flamurit në Prishtinë, si festohet nga ana tjetër Malezin, Ulqin, kush doj nga ju mund ta nisi? Po atëherë ndoshta të fillojmë nga i vogla apo nga i madhi, sepse si e përshëndesim. E çove batutën e parë, okay. Vazhdojmë Gzim. Po mirë, atëherë edhe një herë. Për ata që nuk e dinë, ish kryebashkiak i Ulqinit apo jo? Le të themi këto gjëra. Po, gjithsesi edhe një herë mirëmbrëma, përshëndetje për gjithë. Përfitoj nga rasti të uroj për peshtën e madhe të 28 nëntorit dhe 109 vjetorin e pavarësisë. Në Ulqin është normalisht të shënuar kjo festë e madhe për ne shqiptarët, këtu në Mal të Zi. Në qendrën kulturore të Ulqinit ka pas një program shumë të begat kulturor që ka shënuar këtë ditë të madhe. Normalisht edhe në për klube dhe lokale të ndryshme, njerëzit janë shoqëruar, kanë dashur shënojnë këtë ditë të madhe dhe normalisht çdo mend, sikur edhe në qendra të tjera shqiptare, ashtu edhe në Ulqin. Kam informacione që edhe në komunin tjetër, pra edhe në Tus, e njëjta gjë ka ndodhur dhe besoj se shqiptarët kudo që jetojnë sot janë gjithë bashkë dhe kanë shënuar. Do vite ju të shkoj, do vite ju se kam një pyetje për sa i përket kontributit sportistëve shqiptar dhe në Malezi dhe më gjerë që kanë dhënë, sepse me gjerë dite flamurit sot. Zoti Edmond Thaçi, presidenti shoqatës gazetarëve sportiv në Kosovë, është një ditë që edhe sporti shqiptar ka kontribuar, le të themi, në historinë 109 vjeçare të pavarësisë. Ka dhënë, është munduar që ta ngrej, ta lartësoj flamurin shqiptar, apo jo? Me mbrëma sur që mirë mbrëma për juve dhe gjithë teleshikuesit tuaj, ju përshëndesin nga Prishtina. Përshëndetje. Fillimisht dua t'ju uroj të gjithë juve dhe teleshikuesit dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë festën e flamurit, 109 vjet shtet. Sigurisht është krenari për gjithë neve që e presim këtë ditë të madhe. Gjithmonë e them që është një festë shpirtërore e jona, edhe në Kosovë, ndaj edhe Kosova, si sigur gjitha treva shqiptare e pa e feston këtë ditë, edhe pse sot në Prishtinë gjatë ditëve gjatorëve të pasdites ka rënë një shi i madhë dhe pak a shumë e ka prish ndoshta programin që e kam pas si plan në kërë qytet. Por si do qoftë, sot e kemi lajme, dy lajme të mira që kjo festë e jetë edhe më e madhë të lartësohet, duke marë parasysh tarje Kosovës në basketbol ka shënuar fitore ndaj Danimarkës në para kualifikimet për Eurobasket në kryo qytet me rëskat 78 me 73, dhe rezultatin do shta nuk ka qenë shumë e rëndësime nësi ka qenë fitoria që e kemi arritur, po ashtë dhe klubi i besës, kampionje e Kosovës në humbol për mështë. Edmond, lejot të pyes, letë themi, qa ndjesi është në datë 28 për sportistët që garojnë? Nuk ka rëndësi, Kosova, Shqipëria është një. Më thuaj pak për këtë kontribut që kanë dhënë sportistët, si këtej dhe andej kufirit. Naturisht, kjo është një ndarje pa drejt që 100 vjetë më parë që në 1913 dhe duhet ishim në tjera kushte, por letë themi, thirrja e flamurit është një për gjithë. Amë beson sur që të fanel kombëtarës shqiptare kam në shtëpi, kurse fanelin e Kosovës ma kanë marë, nuk e kam. Dhe kjo është dëshmija më e mirë që e ruaj me gjelozi. Vetë fakti që Kosova të është 5 vitet e fundit është pranua ndërkombëtaresh në instancë ndërkombëtare, sigurisht që sportistët shqiptarë të Kosovës, nuk e them kosovar, po e them gjithmonë, sportistët shqiptarë të Kosovës, kanë dhënë një kontribut të madhë edhe për Shqipërinë, edhe për Malinësi, për Maqedoninë e Veriut e kështu me radhë, pra nuk do të ndaja, por sigurisht që kënë 1990-tor Kosovën tashme gjenë sportin shqiptarë në Kosovë gjenë në një dimension krejt tjetër,
këtë vit kemi lajme të mira duke arritur dy medalje të arta olimpike. Absolutisht. Në lojrat olimpike në Tokyo, po ashtu edhe në Shqipëria ka pasur një performancë shumë të mirë me Luiza Gegën dhe me sportistët e tjerë. Pra, shqiptarët në Balkan tashmë dita ditës. Okej, okay, Edmond, të lutem që të shkoj dhe pak të kedhe me gëzimin, gëzimin Hajdi Naga, ish kryetari bashkisë, të Ulqinit. Çfarë kontributi ka pasur sportistët shqiptar, qoftë dhe për ekipet në Malë të Zi dhe më gjërë, gëzim? Normalisht kanë pas kontribut të çmuar. Ne në Ulqin festojmë këtë vjet 100 vjetorin e formimit të klubit parë futbolistik në qytetin tonë, dhe se do më thanë është një jubilej që duhet për shënuar dhe respekt për këte. Unë përfitoj nga rasti edhe mikun tem Mondin ta përshëndes. Në fillim të sezonit turistike, ne si organizatë turistike, ku unë sot e drejtoj, kemi organizuar një turne të, dhe me thanë, gazetarve sportiv. Dhe se sonte, ju bëjmë dije, kam pas një ftesë të jem në Tetovë, ku nesër mba deshja e veteranve mes veteranve të Durrësit dhe atyre të Tetovës. Fantastika. Dhe është një dej të cilën unë e kam mirëpritur dhe për fat keq nuk kam mujtë të jem sonte atje zbashkut me një punëtor të vjetër të Ulqinit, veteran të sportit, zotin Skender Regjën. Okay. Por e kam lajmëruar organizatorin se është një po a madhe e Ulqinit dhe në maj, në Ulqin, pra në prak të fillimit sezonit 2022, do të matë një turnej i futbolit ku do t'jenë veteranët e Prishtinës, o mërtet Kosovës, okay, Macedonisë, Shqipërisë dhe të Malit Zi. Mirë, ju falenderoj të dyve për këtë ndërhyrje, naturisht Gzim falenderit nga Ulqini, naturisht Edmond Thaçi nga Prishtina, ishte kënaqësi që folëm dhe morëm dhe ndjesit si kalohet në temi në gjithë hapsirat shqiptare. Falenderit.